Takojmë në studio miq të radh për të diskutuar për komunitetin malazes në vendin tonë, një minoritet që mbart një numër të konsiderueshëm në fakt anëtarësh. Gjithsesi ne do të njemi me mënyrën dhe programin festiv përgjatë këtyre ditëve të tyre, por pa u ndalur dhe pa harruar të trajtojmë edhe sfidat, problematikat ose le të themi ato vlera që ju e karakterizojnë këtë minoritet. Ndaj dua të përshëndes fillimisht të ftuarin, ai është kryetar konkretisht i komunitetit malazes në Shqipëri, zoti Marinko Cullafiq. Mirëmëngjes dhe mirë se më erdhët. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi në fakt të jemi së bashku, edhe unë shpeshherë e theksoj që RTS2 është një kanal që i dedikohet minoriteteve dhe ndaj na vjen mirë që kemi bashkëpunime të vazhdueshme në këtë drejtim edhe me komunitetin që ju përfaqësoni. Por unë po e nis duke të pyetur në mënyrë të drejtë për drejtë. Si po i presin këto festa malazeset në vendin tonë? Festat e fundvitit, si dhe të gjithë minoritetet e tjera, por edhe shqiptarët. Ne i presim sigurisht me gëzim, me shpresë që viti që vjen të jetë një vit akoma më i mirë për gjithë neve dhe me mbarësi dhe në familjet tona. Konkretisht keni realizuar aktivitete? Ka qenë një vit, viti 2021 ka qenë një vit i ngarkuar me aktivitete dhe takime. Kemi arritur të realizojmë synimet që kemi pasur në programin tonë gjatë këtij viti dhe në gjatë këtij muaji patëm dhe dy aktivitete kulturore mjaft të rëndësishme që faktikisht ishin jashtë programit tonë, që e një propozim nga Podgorica, nga drejtoria e për diasporën e Malit Zi, për të organizuar dy aktivitete me temë krimtaria multikulturale malazeze. Dhe nëse mund të flasë dy fjalë për këto dy aktivitete. Aktiviteti i parë u zhvillua në qytetin Elbasan në Universitetin Aleksandër Xhuvani, ku me mbështetjen edhe të rektorit zoti Skënder Topi, që gjerasin dhe ta falenderoj këtu, patëm në dispozicion dhe sallën kryesore të këtij universiteti. Dhe kjo aktivitet u përqendrua në dy pika kryesore, ishte promovimi i librit të Ksenia Cicvarish, Jeta dhe këngët, e autorit Milorad Miranović, por kishim dhe një pjesë të ansamblit Mirko Sërzentic nga Podgorica, një ansambl i mirë njohur në Malë të Zi, më tepër për të prezantuar veshjet popullore folklorike malazeze, ku aty futen, do më thënë, kësh dhe karakteri multikultural i këti ansambli, por i vetë të shtetit malazes, ku u përfajsu kjo ansambl me kostume popullore malazese, shqiptare të Malit Zi, të Kotorit, por edhe ato boshnjake. U bëdë sistem edhe promovimi i librit Ksenia Cicvarish, dhe besoj se arritëm dhe realizuam me sukses në qytetin Elbasanit. Ditën tjetër kemi në datë 14 dhjetor në qytetin e Shkodrës me patëm një koncert më të zgjeruar në teatrin Migjeni, edhe kjo një ngjarje e rëndësishme. Duhet të theksoj që në qytetin Elbasanit ishte hera parë besoj në të që vjen një ansambël folklorik malazes dhe ky ansambël në mënyrë më të zgjeruar bashkë me valltarët dhan një koncert në teatrin Migjeni. Si u prit? Ishte një koncert faktikisht i veçantë në llojin e vet dhe sërish e theksoj edhe kulturës multikulturale, ku në sy binin dhe vallet malazeze, vallet shqiptare. Në qofsi i krahasojmë se ju kam përshtypjen një njëni mirë të dyja kulturat. Sigurisht, duke jetuar, popujt tanë duke jetuar për shekuj bashkë, bashkarisht, ka dhe një përzirje kulturës, dhe kjo duket edhe në veshjet popullore që janë të ngjashme, por edhe në ritmet e valleve të këngëve. Pra duket sikur kemi dhënë dhe kemi marrë njëkohësisht. Po, sigurisht. Po, gjithsesi, janë çdo etni në Malë të Zi ka ato karakteristikat e veta, qoftë në veshje dhe qoftë në valle popullore. Dhe kjo ra në sy dhe në teatri Migjeni, ku më bëri përshtypje jo vetëm vallet popullore malazeze dhe veshjet, por edhe vallet popullore shqiptare. Ishte valle tipike e shotës, që i thonë një valle që për do më dhanë një valle që balcohet në të gjithë trebat shqiptare. Pra, edhe ky aktivitet në Shkodër u realizua me sukses. Edhe pse
të themi drejtën, ishte një aktivitet i përshpejtuar, nuk ishte në programin ton. Për shkak të pandemisë, nuk ishte menduar një gjë të tillë? Nuk ishte në programin ton, erdhi një propozim i rastësishëm nga Podgorica, dhe ishte një aktivitet që duhet zhvillohesh brenda disa ditëve. Gjithsesi u realizua me sukses. Edhe pse koha është kurtër. Pa pavarësisht se edhe teatri në gjeni nuk u mbush plot, edhe për arsye të modit ftohtë, për arsye të COVID-19, por kaloi me sukses. U mbulua edhe nga mediat, nga mediat lokale në Shkodër, aktivitetin në Elbasan, nga mediat lokale në Elbasan. Pra çdo gjë vajti mirë. Kjo qe si një mbyllje festive për komunitetin, për minoritetin malazes, por edhe për ato miq dhe të afërm që qenë pranisur në këto aktivitete. Po, kur i referohemi këtyre aktiviteteve, sa të nevojshme ishin për komunitetin? U kishte mankuar, besoj. Sigurisht, thash, kjo aktivitet për mua ishte një risi për të parë, duke qenë që si minoriteti malazes është paka shumë i shpërndar, sidomos ajo pjesa e emigrantëve politikë që kanë ardhur pas luftës së dytë botërore, është e shpërndar dhe nuk janë të përqendruar siç janë minoritetet e tjera, për shembull ato minoriteti grek apo makedonas. Neve kemi një mungesë në ruajtjen e traditave malazeze, duke qenë dhe familjet që janë integruar dhe në shoqërinë shqiptare. Sigurisht të gjithë jemi krenar për origjinën tonë, por duke u shkolluar në shkollat shqiptare dhe duke mos patur atë që themi organizimin në grup, kemi shkollat tona në gjuhë malazeze, kemi pasur një mungesë. Sigurisht i kemi ndjekur nga larg, kështu që dhe ardhja e ansamblit Mirko Sërzëntic në Shqipëri, që si thash për të parë, ishte një ngjarje mjaft e rëndësishme edhe për minoritetin malazez. Dhe këto dy ditë kanë qenë vërtet dy ditë festive për minoritetin malazez dhe për gjithë ato që na ndoqën nga afër. Shohim në fakt edhe pamje që ju na keni sjellë në këtë moment, janë pamje të një valleje që mund të na e shpjegosh. Po, kjo është vallja e Boska Kotorska, mos e bëm. Është ju shikoni dhe veshjet popullore janë disi të ngjashme edhe me ato shqiptare. Edhe disi lëvizje. Këtu është lahuta e famshme që malazeze, shqiptare, doan se cili pretendon që e kanë po të gjithë. Do jetë akoma një tezë për të gjithë. Pra prandaj, dhe kjo është dhe kjo një valli karakteristike e Borska Kotorsk. Sigurisht. Është valle që e kërcim vetëm burrat, apo? Jo, bashkë janë, se cili ka ansamblin, ja dhe kostumet e vajzave. Në malazeze. Thash, janë kostume disi të ngjashme me njëra tjetën, sepse bashkëtesa prej shumë shekujsh ka sjellë dhe, por karakteristik për shtetin malazes, për popullin malazes, është pikërisht karakteri multietnik i këtij shteti, ku brenda një sipërfaqe kaq të vogël gjeografike gjen një llojshmëri, shumë llojshmëri kulturash, veshjes popullore, këngës. Pra, dhe sigurisht edhe ne ndjehemi krenar, domethënë për atë dhënë tonë pikërisht për këto arsye. Edhe në fakt bëni mirë që edhe i ruani, unë nuk e di sa sfiduese është ruajtja e tyre. Keni frikë nga asimilimi, nga humbja? Faktikisht, gjithë të themi të drejtën në lidhje të flasë pak për minoritetin malazes, që këtu kanë ardhur në periudat të ndryshme të historisë, kemi një pjesë të këti minoriteti që kanë jetuar gjithmonë në teritorin e Shqipërisë dhe kryesisht në rajonin e Shkodrës. Kemi një pjesë, sepse ne po merremi, kemi dhe një projekt për të evidentuar numrin e sakt të malazezve në Shqipëri. Dhe ky projekt përqendrohet pikërisht këto grupe të popullsisë, pra si thash, një pjesë jeton në rajonin e Shkodrës, është një pjesë tjetër që përpiqemi të evidentojmë, të cilët është ajo pjesë e popullsisë që erdhën nga Podgorica, u dëbuan nga Podgorica në sajt të një marrëveshje ndërkombëtare midis mbretërisë serbo-kroate, slovene dhe Shqipërisë, që u bën një shkëmbim popullsisë. Dhe kjo pjesë, pjesa më e madhe, gjenë në Shkodër. Kemi dhe pjesën atë grupë popullësie që kanë ardhur mas luftës dytë botërore, që futemi më tepër, shumica janë emigrant politik, sidomos mas prishjeve të marrëdhënies së Jugosllavisë me Shqipërinë në vitin 1948, ku një kundërshtar kryesor të Titës midis tyre është edhe
familja ime Qullafis, që ka ardhur në 1953-in, u zvendosën në Shqipëri. Kemi dhe pjesën tjetër, grupin e funit, që kanë ardhur për arsye të ndryshme në Republikën e Shqipërisë. Pra, këto janë katër grupet e synuara për të evidentuar numrin e saktë të minoritetit malazez. Dhe nësi i referohemi një shifrave, kemi ndonjë shifër të saktë? Shifër të saktë nuk kemi. Fatkeqësisht është një problem për gjitha minoritetet, në fakt, jo, jo vetëm për minoritetin malazez. Po, unë kam theksuar. Po, të prafër DC. DC mendohet se janë deri ke nga 15 deri në 20.000. Pastaj ka dhe shifra që pretendojnë deri në 30.000 malazez në Republikën e Shqipërisë. Por janë të konsiderueshme nëse i referohemi janë sigurisht, po nuk sigurisht janë të konsiderueshme, por minoriteti malazez përveç shifrave, edhe pse më i vogël në numër nga minoritetet e tjera, themi të vërtetën, ka lënë gjurmë në shoqërinë shqiptare. Ton me personalitetin në fushën e arsimit, në fushën e sporteve, të kulturës, të letërsisë, pra nga gjiri minoritetit malazez kanë dhe sot e kësaj dite malazezët e Shqipërisë japin kontributin e vet në zhvillimin e shoqërisë shqiptare dhe shtetit shqiptar. Pra nuk dihet numri sakt, siç u thash, është një proces i gjatë, ne kemi një projekt, një synim për të mësuar, duhet një bashkëpunim edhe me dy shoqata të tjera në Shkodër. Presim dhe censusin e vitit 2022, ishte për të bërë këtë vit, por për arsye të pandemisë. Presim të fillojë në 2022, nuk e di do arrinë se ndoshta vazhdojnë në njëta situatë me pandeminë. Të shpresojmë që jo, edhe të rikthemi zyrtarisht normalitetit. Atë, ta urojmë për të gjithë. Presim censusin, shpresojmë të jenë sa më transparent, ndryshe nga censusi 2011, e kam theksuar dhe tjetër. Çfarë ka çaluar tek ai? Ka qenë një census problematik. Atëherë, duke qenë, unë e kam shëruar dhe tjetër, duke qenë se në të vërtet i jep të pikën mund të deklarosh komësin, por në qofë se ajo deklarata e jotja nuk përputhesh me atë që shkruesh në gjenjet civile për komësin të atë, hynte edhe një gjop, 1 milion lekë. Kjo disi e friksonte njerëzit, sepse nuk ishin i stepte, sepse nuk e dinin se si ishin shkryt në gjenjet civile, komësie atyre më dërë vite, një vla shkrues malazes, një serb, një, më kupton, një shkrues shqiptar. Pra ka qenë një censë problematikë dhe ka nëzirë një numër vetëm 366 malazes. Ndërko që kënë numër, përse më dhështë, dal nga dal, po shkonë numëri i antarëve që unë kam në shoqat, pa përfësi qarkun e Shkodrës. Po, kryesisht kur janë të vendosur, nëse referohemi malazesve? Cilat janë zonat e temi që spikatën më tepër në këtë dhëtim? Më tepër spikatën në rajonin e Shkodrës, qyteti Shkodrës, sigurisht. Vraka, fshatrat në disa fshatrat të Lezës, dhe është pjesa tjetër që thash e emigrantëve politikë, por edhe pjesa e malazezve që kanë ardhur për arsye të ndryshme në Shqipëri, që janë në një numër më të vogël në kryeqytetin e Shqipërisë, në Tiranë, në Durrës, Elbasan, në Firë, në Korçë, por kanë qenë akoma më shumë para viteve 90, po sigurisht edhe gjithë pjesa tjetër e popullsisë shqiptare kanë emigruar, edhe ky numër është një numër disi vogël, por siç u thash, presim dhe censusin e vitit 2022 që të dalim në konkluzion sa është numri i vërtet i malazezve në Republikën e Shqipërisë. Po gjendja e tyre aktuale sot në këto zona ku janë të vendosura, cila është? Gjendja aktuale është që në rajonin e Shkodrës e kanë ruajtur dëgjuan, komunikojnë me familje, si i thonë, i kanë rezistuar kohës, kurse pjesa e emigrantëve politikë që kanë ardhur pas luftës së dytë botërore, duke qenë se u mbyllën kufit, dhe këta emigrant, po thuj se u martuan me gra shqiptare, po flasë konkretisht edhe për vetën, për familjen time, të vegjën ndoshta edhe e flisnin gjuhën, ngjonin muzikën slave, muzikën malazeze, lajmet, por vjen një moment që kur shkon në shkollat shqiptare, aty edhe atë pak e kemi humbur. Pra, një pjesë dërmuese e kemi pak vështirë dhe me gjuhën, prandaj dhe vazhdimisht kemi kërkuar dhe mënyra të ndryshme apo dhe mbështetje nga shteti AM që na mbështesin, qoftë me kurse online gjuhën malazeze, qoftë edhe me organizimin e këtyre shoqatave, këtyre shfaqjeve artistike, që është një fillim i mirë për të njohur, domethënë, fëmijët tan me kulturën, me veshjet popullore malazeze. Pra
dëshira është e madhe dhe të, ju thash, ndihemi krenar për origjinën tonë. Por në lidhje me trashëgimin apo me traditat malazeze, këtu kemi disi çalon në... Por, ju thash, malazezët e Shqipërisë janë integruar tashmë në shoqërinë shqiptare, janë bërë pjesë e pandare e saj, dhe japin kontributin e vetë në të gjithë fushat e... Pra, nuk ka diskriminime në këtë jo, drejtim? Jo, absolutisht, nuk ka diskriminime, ju thash... Po, ju thash, vetëm mund të këndodhur, në përshemëll në qargun e Shkodrës, malazezët e Shkodrës, mund të këndodhur në periudat të ndryshme historike, sigurisht ka pas dhe një farë diskriminimi, ka pas dhe një farë presioni për të zvogluar numrin e tyre, apo dhe për të shuar identitetin e tyre, dhe këtu kemi dhe problemin e mbiemrave në Shkodër, malazezët e Shkodrës kanë një pravashtes që duhet ta kishin, siç e kemi neve, duhet ta kishin dhe ata për shembull me iç, siç e kanë mbiemrat tanë, dhe pothuajse shumica e tyre i mungon kjo pravashtes. Për pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur në faza të ndryshme historike, vendime të ndryshme nga qeveritë, domethënë thjesht për ndryrimin e mbiemrave, dhe sigurisht kjo ka çuar pastaj që ka çuar edhe që shoqatat në Shkodër të kërkojnë vazhdimisht autoriteteve në Malzi që të bëjnë një kërkesë shtetit shqiptar që të vinë një moment dhe të rikthehen në mbiemrat e tyre që kanë pasur ndërvite. Dhe besoj është një proces që realizohet, është një proces, nuk është se kam në një mështërsi. Kjo ka të bëj me marë, do më thanë, duhet të hynë... Që është e vullneti, që është e procedura, që është e vullneti, procedura që duhet të hynë ministrit për kace, por që është një problem që e kanë shtruar kolegët dhe shoqatat si motra në Shkodër, neve nuk e kemi si emigrant politik, nuk ne po kemi mbi emrat dhe emrat kemi pasat e lirshmëri. Po si të qoftë, në kohën e diktaturës, nuk kishte i lirshëm edhe për gjuhën të aflisje haptasi, apo të ndjoje muzikën slave, si çdo, si çdo, e ka gjenë një regjim për gjithë shqiptarët, sigurisht nuk mund të takohemi vetëm neve për atë periudhë, por du t'ju them që edhe ato 40 vjetë të diktaturës kanë ndikuar edhe në minoritetet në Shqipëri. Po mirë është që ato problematika që i kalon diktatura, të zgjidhet demokracia, mendoj unë, po duhen respektuar të drejtat e gjithkujt që jeton brenda kufive territoriale të një kombi. Në Mosgaboj, në 2017, Parlamenti Shqiptar ka miratuar gjithashtu ligjën për mbrojtjen pakicave kombëtare. Si ju është dukur edhe konkretisht sa keni arritur ju të përfitoni si minoritet nga ky ligj? Po, vërtet në 2017 është aprovuar dhe është një nga kushtet e Bashkimit Evropian për integrimin jo vetëm të Shqipërisë, por edhe të vendeve të Ballkanit perëndimor në Evropë dhe është aprovuar në 2017 u vonuan një farë kohë dhe aktet në ligjore që sigurisht do të bënin edhe më të që ky ligj të funksiononte në praktik. Tashi, presin krijimin e komitetit të ri me antarët që do përfaqësojnë se cili minoritet vetë, është të habur procedura, o mbyllë si procedurë, mund të them që kam hedhë kandidaturën dhe unë për të përfaqësuar, po e them për e të parë këtë që kam hedhë kandidaturën time për të përfaqësuar minoritetin malezes në Republikën e Shqipërisë, dhe presim krijimin e komitetit. E theksoj krijimin e komitetit sepse pa u krijuar komiteti i minoriteteve, që është edhe institucioni që lidh qeverinë me minoritetet, nuk mund të vijë në funksion dhe ligji për pakicat kombëtare. Pra, duke pritur, patëm një vonesë kohë, presim me shpresë që gjërat pastaj do ndryshojnë, shpresoj që të kemi më shumë organizime në kuadër të ligjit për minoritetet, më shumë aktivitete që të mbrojmë pakicat kombëtare, të provojmë mbrojtjen e pakicave kombëtare dhe do e lëmë kohës gjatë vitit 2022. Do të thonë jeni optimist që po, shpresoj do jetë diçka produktive. Shpresoj gjithmonë sepse pretendojmë të jemi edhe në Evropë. Kështu që është thuajse kushti domosdoshëm. Është Evropa ka një nga parimet themelore të drejtave të njerëzit, respektimit të drejtave të njerëzit, kur në respektimin e drejtave të njerëzit hyn të drejtat e minoriteteve të çdo në çdo shtet ku ato jetojnë. Nëse e krahasojmë minoritetin malazez me minoritetet e tjera malazeze që mund të gjenden në shtete të tjera, si qëndron raporti? Ndjeni më mirë këtu apo ka dhe vende që
trajtojnë më mirë, domethënë si mund ta shohim? Kur flasim për minoritete, e kuptoj. Dhe kur flasim për minoritete, flasim zakonisht për pjesë popullsisë që janë në kufi, në shtetet që janë në kufi me Malezi. Kemi minoritetin në Serbi, kemi edhe në Kosovë, pra nuk janë dhe në Mosgabon dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Në Kosovë janë akoma një numër më i vogël malezezës sa në Shqipëri. Unë e theksoj gjithmonë në takimet me politikanë të lartë kur vinë në Shqipëri, sa kemi, ose edhe me drejtues të drejtorisë të diasporës, që të kujdesen pak më shumë për minoritetin malezez në Shqipëri. Sepse kur flasim për diasporën malezeze, në vërtet ka shumë shoqata në mjaft vendet botës, deri në Amerikën Latine, në Shtetet Bashkuara, në Evropë, por këto më tepër janë në shoqata kulturore që do të them merren me mbrojtjen me kulturën, me promovimin e kulturës. Kurse në Shqipëri që ndonë ndryshë, është një minoritet që njifet me liqë nga shtetë shqiptarë. Pra, dhe kemi nevoj edhe për mështetjen e politikanëve nga Podgorica, që të konsolidohemi akoma më tej si sam, të plotësojmë dhe ato boshllëqe si minoritet, kemi mundësisht qëllimi i shoqatës tonë që u krijua më njëherë mas aprovimit të ligjit për minoritetet në maj të 2018-s, pikërisht një nga synimet kryesore është bashkimi i të gjithë malezezëve të Shqipërisë në një shoqatë të vetme, sepse vetëm të bashkuar do kemi më shumë mundësi që të mbrojmë të drejtat tona. Jemi një marrëdhënie të mirë me shoqatat në Shkodër, shoqatën Alba Montenegro dhe Dukla. Sigurisht duhet të çojmë më tej bashkëpunimin tonë, qoftë në kuadër të censusit për vitin 2022, por edhe të bashkëpunimit për një program për bashkët me aktivitete kulturore apo takime në të mirë të minoritetit malezez. Dhe shpresojmë që të mund të arrini të gjitha këto objektiva që keni vendosur, që janë të nevojshme dhe besoj i meritoni dhe si minoritet. Një mesazh, një urim për të gjithë, le të themi, antarët e minoritetit malezez, ndoshta e themi fillimisht në shqip dhe pastaj në gjuhën tuaj, që ta dëgjojmë dhe ne të tjerët që ndoshta e kemi të vështirë të kuptojmë gjuhën. Unë uroj nga zemra një vit të ri për të gjithë minoritetin malezez, për të gjithë minoritetet e tjera, por edhe për të gjithë shqiptarët, uroj një vit të ri të gëzuar me familjet tuaja. Dhe le të jetë viti që vjen një vit sa më i begat me paqe, dashuri në familjet tona. Gëzuar vit të ri, sërish nga nova godina. Faleminderit shumë, gëzuar edhe nga ne.